Sonte me radhe kemi temën që ka të bëjë me njohjen e emrave të bukur të Allahut të barëku wa ta'ala dhe si pas radhitjes se autorit të librit sonte me radhe kemi dy emra. Emri i parë është Ar-Rabbu, ndërsa emri i dytë është Al-Afu. Unë gjare kur e filloj ligjëratën në lidhje me këtë tematik u arikujtoj juve atë thanjen e madhe të Ibn al-Qayyimit rahimahullah, i cili thot rruga më e mirë e cila neve na ndihmon me njoft madhrin e Allahut Gjellu Ala është rruga e cila neve na bën të mundur me njoft emrat e bukur të Allahut, me i shpalos kuptimet, domethënjet, ndikimin që emrat e bukur të Allahut Gjellu Gjelaluhu e kanë në kosmos në gjithësi. Dhe kur ne shpalosim kuptimet, domethënjet e këtyre emrave, ne automatikisht e njohim madhrinë e Allahut Xhallahu Ala. Dhe kur ne e njohim madhrinë e Allahut Subhanahu wa Taala, atëherë zemra jon mbushet me plot iman, me plot besim në madhrinë e Zotit Xhallahu Ala. Bindja jon në madhrinë e Allahut sa shkon e rritet. Bindja jon yakini yn në madhrinë e Allahut forcohet. Dhe të gjitha këto prodhojnë një gjë shumë të rëndësishme, rritjen dhe forcimin e imanit. Dhe kur imani, besimi rritet, forcohet, atëherë ajo rezulton praktikisht një jetën e përditshme me adhurim, me ibadet. Ku ne një jetën tonë të përditshme i nënshtrohemi dhe nxitojmë drejt urdhrave, thirrjeve të krijuesit ton Allahu te baraka teala. Kjo është esenca, kjo është qëllimi i krejt këtyre takimeve tona. Ne takohemi për me njoft dhe me mësu fen ton, me qëllim që këto mësime dhe këto njohuri me na rrit neve besimin ton, imanin ton, që lidhja jon me Allahun të baraka wa ta'ala tjetë lidhja e fuqishme, raporti yn me kryusin ton Gjelle Gjelaluhu tjetë një raport korekt, ashtu si kurse meriton Allahu me pas raportin me te. Kur ne kemi kësi raporte me Zotin ton dhe kujdesemi që kjo lidhja jon me Allahun Gjelle wa ta'ala tjetë lidhja e fuqishme, tjetë lidhja stabile, ton kohën të jemi në lidhje me Allahun të barak wa ta'ala, atëherë jeta jonë ka kuptim. Kjo është ajo jeta e vërtet. Këta njerës që e kanë kuptu jetën e tyre në këtë botë me kësilloj kuptimi, këta janë njerës të gjallë. Këta e kanë kuptu në të vërtet jetën e kësaj bote. Dhe këtyre njerësve nuk u mungon lumturia. Këtyre njerësve nuk u mungon lumturia. Këta janë të lumtur, janë të qetë se e kanë lidhjen me Allahun të baraka wa ta'ala. Për ato herët kanë thonë të parë tonë të mirë selefi, kush kujdeset me i pas raportet e mira me Allahun Gjellu Ala, Allahu ati ja regulon raportet me krijesat. Allahu Ekber. Kush e ka gajle dhe dert, kush është i shqetsum dhe kujdeset tërkon me i pas raportet e mira me Zotin e ti, për raportet e ti me të tjerët, Allahu ja i përkujdeset. Allahu ti ndrejsh pun ty me të tjerët. Kur ti kujdesesh me i pas raportet e mira me Zotin tënë Gjellu Ala. Inshallah jemi për atë njerëzve që kemi raporte dhe lidhje të fuqishme me Zotin tonë të barëku wa ta'ala. Dhe kjo neve automatikisht na konvertohet në një jetë të lumtur, në një jetë të qetë, në një jetë me pak brenga, me pak telashe, se dhe muslimoni ka brenga e telashe, e sprova, e sfida, nga se nuk fitohet gjenneti, vetëm se duke i sfidu dhe duke i rezistu sprovave dhe belave që Allahu të barëku wa ta'ala na sprovon në jetën e kësaj bote. Emri parë sonë të merad është emri Ar-Rabbu, një emër që më shumë se 500 herë në Kur'an, Allahu subhanahu wa ta'ala në format e ndryshme e ka përmend këtë emër. Fjala vjen surja e parë e Kur'anit,
që të gjithë ju e dini, ajeti i parë që nis me këtë emër. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falëndrimet i takojnë Zotit të botrave. Do të thotë, emri Rabbun ose Ar-Rabbu është përmend më shumë se 500 herë në Kur'an. Është një emër që përdoret shumë. Dhe ky emër i bukur i Allahut subhanahu wa taala gjendet dhe është shumë prezant në mesin e robëve të Allahut te baraka wa taala. Kuptimi i këtij emri është se Allahu është Zoti i vërtet, është zotruesi, sonduesi, rregulluesi i gjithësisë. Jeta dhe vdekja e krijesave janë pikërisht në duart e Allahut. Allahu te baraka wa taala nëpërmjet këtij emri ushtron kontrollin e tij dhe mbikëqyrjen e plot mbi krejt gjithësinë. Nëpërmjet këtij emri Allahu subhanahu wa taala tregon madhrinë e tij. Nëpërmjet këtij emri Allahu subhanahu wa taala tregon dobësinë dhe varfrinë e krijesave të tij e kështu me radhë. Edhe në jetën e përditshme i shohim se shumica e besimtarëve e përdorin dhe e futin në funksion shpesh këtë emër. Dhe është një prej emrave të Allahut të baraka wa taala, prej emrave më adekuat që njerëzit kur luten e përdorin këtë emër. Edhe ne në fjalorin ton të gjuhës ton e përdorim këtë emër. Ja Rabbi, Rabbena, krejt këto do të thonë janë forma që lidhen me këtë emër, për ato është emër adekuat kur lutet Allahu me përdor këtë emër për arsye se ky emër përmban vete kuptimin se Allahu është i plotfuqishëm, përmban me vete kuptimin se Allahu është i mëshirshëm, përmban me vete kuptimin se Allahu i del në ndihmë robit kur Allahun e kërkon robi i tij, përmban kuptimin se Allahu është afër robit të tij, e në veçantë kur robi ndihet i vetmum, kur robi ndihet i lodhur, kur robi ndihet i nevojshëm për ndihmën dhe afërsinë e Allahut, ky emër Rabbi është emër adekuat me lut dhe me thirr Allahun nëpërmjet këtij emri. Kjo është shkurtimisht sa i përket këtij emri, për arsye se nëse kishim me sjell në shembuj dhe ilustrime për ajeteve, tham më shumë se 500 herë, do të na kalon koha dhe pa humbur kohë po kalojmë tek emri i dytë, e që është El Afuvu, që do të thotë Allahu është ai i cili fal. Allahu është falës i madh. Dhe Allahu i madhëshëm këtë emër të bukur të tij, El Afuvu, e ka përdorur 5 herë në Kur'anin famlart dhe pejgamberi alayhis salam në lutjet e tij këtë emër e ka përdorur me 10ra e 10ra herë. Sa i përket ajeteve që Allahu ka përdorur këtë emër në Kur'an, sa për ilustrim, po e sjellim ajetin 43 prej surës Nisa, ku Allahu i madhërisëm thot inna Allaha kana afuvan ghafura. Dijeni me të vërtet se Allahu është ai i cili fal dhe mbulon të metat tuaja. Allahu është falës i madh. Në një ajetin tjetër në surën Nisa prap 149 Allahu thot fa inna Allaha kana afuvan qadira. Dijeni se Allahu është ai i cili fal dhe Allahu është i plot fuqishmi. Do të thot emri El Afu është emër që përmban në vete faljen. Dhe Allah është falësi më i madhi. Dhe çështja dhe halli i robit apo statusi i insonit është i atill që robi vazhdimisht bën gjinohe. Vo robi vazhdimisht gabon. Robi vazhdimisht nxitet prej shpirtit i cili prin ka e keqja. Sikur na mëson Kurani famlart, shpirti i njeriu kalon në përgjendje të ndryshme. Njeriu e ka një shpirt. Mirë po shpirti njeriu varësisht prej përkujdesjes robit, sa kujdes është ti për shpirtin tënd, shpirti yt kalon në përgjendje të ndryshme. Në kuptimin global, Kurani famlart na tregon se shpirti ka tri gjendje të ndryshme. Një gjendje e shpirtit është kur shpirti është mutmain, i qetë. Rahat. Sikur Allahu thot në Kur'anin famlart, ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Dhëni re. Dëgjoni sa bukur Allahu thot. Thot dhëni re, kujdes. Me përmendjen e Allahut qetësohen shpirtat.
Dhe vëllon, një gjendje e shpirtit është kur personi për kujdeset për vetë vetën e ti, me ushqy shpirtin e ti, me gjërat të cilat e qëtësojnë, shpirti është i qëtësum. Dhe kjo gjendje është kur shpirti ka itminan, ka qëtësi, ka sigurin vetë vetën e ti. E që shumicës e njerëzve kjo gjendje ju mungon. Dhe kur shpirti nuk është i qetë, atëre çfar gjendje ka? Është i trishtum. Kur shpirtit i mungon qetësia, atëre prezent me to është trishtimi, friga, stresi, ankthi, depresioni, mos të ngjejnë tjera. Një gjendje e dytë e shpirtit që na tregon Kurani është nefsul lawwame, shpirti qortus. Ku Allahu subhanahu wa taala do është betu. Allahu është betu në shpirtin qortus. Dhe shpirti qortus, kjo gjendje e cila e karakterizon shpirtin, kjo gjendje vije në shprehje atëherë kur robi bën gjuna, kur robi zhytet në haram, dhe nëse ka imanin dhe e merr veten, atëherë i aktivizohet shpirti i tij qortus dhe nuk e lën të qetë. Shpirti i qortus kërkon prej teje mu korrigju, mu përmisu, mu bë pishmën, me kërku falin e Allahut, me shpresu falin e Allahut, me lyp ndryshim. Po ashtu pak shpirta sot janë që e kanë këtë gjendje, se shumica e njerëzve i kanë shpirtat të pasivizum të imase, dhe nuk din rrugën dhe formën si me aktivizu këtë gjendje të shpirtit të tyre, se këto tri gjendje janë gjendje konstante dhe standarde për këtë shpirtat. Nuk është që ndë një shpirt dalën për shpirtit. Kjo është gjendje standarde për krejt shpirtën. Nuk ka kur gjotë veçantë. Nuk ka të privilegjumë. Dhe gjendje e tretë e shpirtit e që krejt unë pak dola prej temës marë dheri të kjo gjendje e tretë më u lidh me temën dhe me emrin e bukur të Allahut el afuvu, gjendje e tretë e shpirtit është shpirti e mara bisu. Shpirti i cili prim ka e keqja. Nëzit drejt keqes, të shtin me shkuka e keqja. E kur shpirti të shtin ty me edhe të prim ka e keqja, kjo është një gjendje njëriut, që njëriut nuk mundet me dalë prej kësaj gjendje në plotni. As kush prej neve nuk mundet mu liru plotësisht prej ndikimit të keqë të shpirtit kur prim ka e keqja, kur e ka këtë gjendje specifike, ka njëre shpirti prim ka e keqja. E lyp haramin, e lyp gjinajin, e lyp ato që ka nuk është e drejt dhe e dobishme. Pikrisht, kur shpirti merhom dhe prim ka e keqja, ti dush me kujtu emrin e bukur të Allahut, el afuvu, Allah është falës i madhë, se edhe pse shpirti ka pri ka e keqja, ka nëzit ka e keqja, të ka shtin të keqen, Allah është aji cili falë. Dhe dera e faljes të Allah është e hapur për ty. Ose, ndo njëherë njëriu nuk nëzitet prej shpirtit i cili prin ka e keqja, mirë po ndo njëherë është viktim e presionit të epshit të ti, kur epshi e triumfon. Ndo njëherë ti dhe unë jemi viktim e presionit epshit. Epshi udheq me ty. Epshi zotin arrujt dëbot prisit. Ti nuk i peshon gjërat me arsynë dhe me logjikën, po i peshon gjërat me epsh. Dhe pikrisht, edhe nëse të ndodhë kjo gjendje, kujtoje emrin e bukur të Allahut, Allah është falës i madh. Ndo një ere, je viktim e të keqës për shkak të shoku të keq. E ki shoku në keq i cili të mëson rrugën e keqe, të mëson punën e keqe, të nëzit, të inkurajon, thret në haram. Po edhe në këtë gjendje, kujtoje emrin e bukur të Allahut, el afuvu, Allahu është falës i madhë. E ndo një herë, e merë rrugën e shejrit dhe rrugën e keqe, për arsy se je viktim e cytjeve dhe vezveseve të shejtanit. Dhe thot, kjo nuk është tema jonë, mirë po ne i përmendem, katër sulme ose katër atake të ndryshme, që vazhdimisht e atakojnë dhe e sulmojnë robin dhe shpirtin e ti. E para, kur aktivizot ai shpirti i cili prin dhe nxit ka e keqja. E dyta,
kur dalga e epshit e arrin temperaturën e lartë dhe të jenë presion të epshit, të nefsit, qefit, të egos. E treta, kur je viktim e shokut keq, apo shokve të këqij. E katërta, kur shejtani me hilet, mashtrimet dhe akademin e ti djallëzore, të cyt dhe të prek me vezvesit e ti, edhe ti bosh argati shejtanit walje dhe billa. Mirë po, në të gjitha këto panvarsisht prej cilës anë ti sulmohësh, se lufta jonë me shejtanin është luft që nuk përfundon, derin gjennet. Derin gjennet nuk përfundon, lufta jonë se Allahu na ka të regu se shejtani është armik, i përbetum dhe i hapur për ne, nuk ka rahmetaj për ne. Ai nuk ka rahmet në ty deri sa nuk të qënë në kufër. Edhe ata që jënë dhrytum në harame dhe në gjynahë që ne i njojmë sot, shejtani edhe me ta nuk është i knaqëm dhe s'kanë rahmet, deri sa nuk janë zjerë atyre prej zemrave të tyre, edhe atë grim imoni që kanë nëse kanë zemrat të tyre për Zotin e tyre. Deri sa nuk i qënë gjehnem. Dhe kër i qënë gjehnem, sikur në të rëgonë Kurani, qohët shejtani nesën në ditën i kiametit e mban një hytbe, e mban një ligjerat shejtani iblisi, thot unë jëmi pari që përnis në drejt gjehnemit, hajdini dhe ju masmeje, pra askush prej juve, u thot shejtani, atyre që kanë ndigu shejtanin, thot felate lumuni, o lumu anfusekum, asë njoni prej juve nuk ka drejt me më qërtu mu, qërtajni vetë vetën e juj, ju e keni ditë që njëm iblisi, ju e keni ditë që njëm iblis, po ju ka kojtë marë masmeje, keni pas qëtë marë masmeje, unë tash po pri i pari me shku në gjehnem, hajde ju masmeje. Ka me mbajt këtë fjalim shejtani nesër në ditën e kiametit para se me hynë gjehnem. Allahu na rujt peshërit ti. Për ne është rëndësishme se emri i bukur i Allahut El-Afuvu falës i madh është emër që ka ndikim të madh dhe ndikim të drejt për drejt në jetën tonë. Dhe ne nuk guxojmë për asnjë moment me haru madhështinë e këtij emri të Allahut El-Jalal. Elhamdulillah falëndrimet i takojnë Allahut që Allahu është falës i madh. Si kur të mos ishte Allahu falës i madh, atëherë ne për gjynat dhe gabimet që i bojmë gjatë jetës tonë, kishim më u shkatru. Po Allahu e ka falin e madhe, Allahu e ka mëshirën e madhe, Allahu na imbolon të metat tona, Allahu neve na toleran dhe na duran. Për ato, Allahu dhe gjelal neve nuk na denon. Se pot ishte kanuni i Allahu gjellë vë ala, sahre robit bën gjuna dhe haram, apo sahre robit e kundrështon Allahun, Allahu me denu, neve ka një kahere fija në opishup. Bëhoni të bindur, edhe neve. Mirë po, kanuni Allahut manifestohet me falje, me mëshirë, me mbulimin e të metave, me tolerancë. Allahu është durimtar maksimal. Allahu është durimtari absolut. I duron robët e ti. Ne që jemi shumë të pafuqishëm, që jemi shumë të dopt, Allahu neve na duron gjunat dhe haramet tona. Se Allah është as-sabur. Durimi i Allahut është absolut. Mirë po, kur ne e dim dhe jemi të bindur në këtë parim se Allahu te baraka ve teala fal këtij emri të madh, është falës i madh, neve tani duhet të na interesojë një çështje tjetër. Çka duhet të na interesojë neve? Neve duhet të na interesojë cila është ajo rruga e cila neve do të na ndihmonte që Allahu edhe nesër në ditën e kiametit kur dalim para ti të na prek me falin e ti dhe të mos na dënon. E kjo është një rrugë e gjatë. Ne tani, çdo njëri prej neve, duhet me qenë kurështar dhe në të njëjtën kohë duhet me qenë lakmitar që as unë dhe as ti mos me qeni privum prej faljes Allahut. Pse me hup falin Allahut? Falja dhe amnestia Allahut është e përgjithshme. Deri sa Allahu dhul gjelal po thot unë jëmë falës i madhë, pse me upë të falin Allah? I menqëri interesohet cila është rruga që unë e meritoj falin Allah. Tash unë dhe ti duhet mu interesu. Hadi ta këshyrim cila këka jo rruga që na e fitojnë falin Allah. Sigurisht se kjo është një rrugë gjatë, i ka specifikat e veta. Mirë po ne sonte do t'i përmendim disa specifika, disa veqorit kësaj rrugë, por mos me mbet asnjëni prej neve
pa na prek falje Allahu dhul gjeral, sa Allahu pëthot është el afuvu, faljes i madhë. E pse me hup ne këtë rast? Kjo shansë e madhe për ne. Deri sa kjo shansë është e madhe, dhe çdo njëri prej neve është kandidat potencial me fitu faljen e Allahut, qysh ti lejon me të ikë kjo shansë? Mos te jok. Po dush me ditë rrugën dhe dush me i pas parasysh dhe në hatër veqërit e kësaj rrugë. Veqëria e parë që neve në ndihmon që Allahu me na falë dhe me na prek neve me faljen e ti të madhe, është se Allahu subhanahu wa ta'ala, për pas që është falës i madhë, Allahu është edhe mëshirusi me i madhi. Duke ditë ne se Allahu është mëshirusi me i madhi, ne për asë një qastë, për asë një moment, nuk guxojmë me humbë shpresën tonë prej mëshirës Allahut. Robi, asë një herë nuk dëshpërohet. Robi, besimtari vërtet, asë një herë nuk bjen në pesimizm se ai e din se rahmeti Allahut ka plën çdo gjë. Rahmeti dhe mëshira Allahut është më madhe se sa dënimi i ti. Ai që e din rahmetin Allahut, sa rahmet Allahu ka, ai nuk bjen pesimizëm. Ai nuk pranon me u dërzu humbjes, sa e din se ato ka me prek dhe ka me mbulu rahmeti i Allahut subhanahu wa ta'ala. Për ato vlazën, unë sonte i kom lexu në recitatin e parë dhe dytin disa ajete qëllimisht prej surës Furqan. Duke ditë se kemi me folë sonte për këtë emër dhe disa prej atyre ajeteve kanë lidhje të drejtë për drejtë me madhështinë dhe ndikimin e këtij emri përballë gjunoave dhe harameve tona. Dëgjoni çka thot Allahu dhul gjelal në ajetin. Njëherë po kalojmë te një tjetër toni vim edhe te ajetet e surës Furqan që i lexuam më herët. Njëherë po përmendim një ajet prej surës Ali Imran ajeti 135. Allahu dhul gjelal thot: "Walladhina idha fa'alu fahisha aw zalamu anfusahum dhakarullah fastaghfiru li dhunubihim." Allahu thot, ata të cilët zhytën në amoralitet. Ata të cilët zhytën në amoralitet. Apo i bojnë pa drejtësi vetës së tyre me gjunahe. Nuk ka zullum më të madhë sa kur njeri bën gjuna dhe i bën zullum vetë vetës. Allahu thot, dhekëru Allaha, mirë po, masi që jënë zhytë edhe kanë bu amoralitet, masi kanë bu gjunahe dhe e kanë ngarku vetë vetën e tyre, dhekëru Allah, e kujtojnë Allahun, e përmendin Allahun, festaghfiru li dhunubim, kërkojnë falje për gjunahet e tyre, kërkojnë istighfar, Allahu i fal. Allahu. I fal Allahu. I fal Allahu dhul gjelal. Sikur Allahu thot, wa men yaghfiru dhunuba illa Allah. Vazhdon ajeti 135. E kush i fal gjunat pas Allahut? Ska, veç Allahu i fal. Sikur Allahu këtë e bën në formën e habis. Mos u habitni o ju robë të mi. Edhe ju që jeni zhytë në amoralitet, edhe ju që zhytën i gjuna dhe ngarkoni vetë vetën e juj, në momentin kër e kujtoni dhe kërkoni falje për Allah, Allahu ju fal? Walem ju sirru ala ma fa'alu wa hum ja'lemun, po këtu Allahu ka kërku një standard për neve, ka qitë një kusht, thot mirë po me kusht, mos me vazhdu me avazin e vjetër, mos me vazhdu prapti më u zhytë në amoralitet, ose në gjuna, po e këndal vetëm, je bo pishman, dhvjen keq, ndin keq ardhje, don me e fillu një faqe të re, Allah azo gjelë të falë. Kur kush nuk mundet pëhime me seje, edhe mes Allahot, subhanahu wa ta'ala. Kur robi, kur ti dhe unë, e kemi këtë bindje, e ki këtë siguri, sa Allah është falës si madhë, Allah është mëshiru si më i madhi, atëherë, qëfar do gjinaj që ti mundesh me e bo, ti asë njëherë nuk je me atë ndjenjen e pesimizmit se e ke humbë mëshirën e Allahut. Zotën, Allahu subhanahu wa ta'ala, në formë qërtuse, në surën Yusuf, ajeti 87, Allahu dhul gjelal, e bën një vrejtje të madhe dhe thot, innehu la jajesu min rauhillahi illa l'kaumul kafirun. Nuk e këputin shpresën prej mëshirës Allahut, vetëm ata që janë qafira. Qafiri, ai që është i pa fe,
ai që nuk e njeh Allahun dhe madhrinë e tij, ai sigurisht se nuk ka shpresë te Allahu sa i se njeh rahmetin e Allahut. Ai i cili e din mëshirën, faljen e madhe të Allahut, ai asnjëherë nuk e kput shpresën e tij nga falja dhe mëshira Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj vëzër, ne e kemi këtë bindje, e kemi këtë siguri se Allahu jonë është falës i madhë, se Allahu jonë është mëshirusi më i madhi, se Allahu subhanahu wa ta'ala me mëshirën dhe faljen e tij prek dhe mbulon çdo gjë, për ato ne nuk dëshpërohemi asnjëherë, mirë po e shpresojmë faljen e tij, mëshirën e tij, mirësitë e tij të panumërta, se Allahu kështu neve na ka mësu. Edhe pse ne edhe kur bojmë punë, edhe kur ja bojmë hizmetin, ne prap shpresa jonë mbetet të mëshira Allahu subhanahu wa taala. Ne falemi, agjërojmë, e krym haxhin, japim zekat, lexojmë Kur'an, e përmendim Allahun, bojmë punë të mira, cilat do qofshin ato, mirë po prap ne e kemi shpresën tonë të lidhur të Allahu dhe gjelal. A mos dikush prej neve mundet më koni sigurt se ka me fitu gjennetin me punë të ti? Jo, asesi. Se pejgamberi a.s. në kamësu që ne nuk duhet të mbështetemi në punë të dhe vepra tona. Sigur pejgamberi a.s. mu ka thonë shokve të ti, as njeri nga ju nuk mundet të hynë në gjennet me punët e tija. Pejgamberi a.s. po i thot Ebu Bekrit radiallahu anhu, po i thot Omerit, po i thot Abdullah ibn Mas'udit e të tjerëve, as njëni prej juve nuk mundet me e fitu gjennetin me punët e tij. Sa kanë bo ata për fe? Sa kanë jep ata për këtë fe? Ata e kanë jep maksimumin për këtë fe? Shok t'i thamë pejgamberit a.s. O i dërguar i Allahot, as ti nuk mundesh me e fitu gjennetin me punët e tua? Pejgamberi a.s. ju tha, as une nuk mui me e fitu gjennetin me punët e mija, vetëm atëhere kur Allahu me prek me rahmetin e tij. Vetëm atëherë kur Allahu më mbulon me rahmetin e tij, e fitoj xhenetin. Allahu Akbar. Kjo është një argument që tregon rëndësinë e madhe të mëshirës edhe rahmetit Allahut subhanahu wa taala, njëkohësisht dhe mirësive të tij. Ju e dini, pejgamberi alayhiselam aq shumë ka bëj ibadet saqë ka fal namaz të natës me orët e tana. Çka i ka ndodhur pejgamberit a.s. prej namazit të gjatë, ju kanë ajë komt. Sa që gruja e ti, nana jon, Aisha radiallahu anha, i ka thonë, o i dërguar i Allahut, a nuk ti ka thonë Allahu gjunat e mahershme dhe të madhënshme, a nuk jeti gjennet li? Ka thonë po, pse po e mundon vetën? Je ka e mundon vetën? Mosu bo sadist. Pejgamberit a.s. i ka thonë, e fele e kunu abden shekura, a thua val, nuk duhet të jemi në rëbë falenderus në e Allahot? A nuk duhet të në me të regu mirë njohje dhe falenderime të pa numër të për Zotin tim? Dhe në thëtë, pejgamberi a.s. me krejt këtë kapacitet të ibadetit, qoftë në aspektin e kvalitetit, qoftë në aspektin e kapacitetit ti të ma, ka thonë asonës me hinë gjennet. Vetëm atëherë kur Allahu me mbulon me mirësit dhe rahmetin e ti. Për ato vlezër, specifika e dytë e kësaj rrugë që ne nuk duhet të lejojmë të privohemi prej faljes të madhe të Allahut janë veprat e mira. E kuptum, ajo e cila neve na nxit është mëshira Allahut subhanahu wa taala, dhe e kuptum se mëshira Allahut te i kalon çdo gjë. E dyta, nuk duhet me na mungu punët e mira. Punët e mira, veprat e mira neve na ndihmojnë dhe janë një farë lloj sigurie që Allahu mos me na dënu asë në dunja, inshallah asë në akhiret. Veprat e mira, vëllazër. Vepra mirë është barazi me ibadet. Çdo vepër e mirë, edhe nëse është një vepër krejt e zakonshme, momentin kur një vepër e zakonshme dhe e rëndomt, mbështjellet me njetin e mirë, mbështjellet me sinqeritet dhe për rizat Allahu, ajo vepër rëndomt transformohet dhe bëhet automatikisht çka? Çka bëhet? Ibadet. Gjumi
është vepër e rëndomt. Nëse ti, kur bjen me fjet, bjen me fjet me njet, sinqert, që me i kry obligimet për Allahut, me i kry obligimet për balë familjes, me i kry obligimet për balë vatanit dhe shoqinis, ato orë dhe gjumit ti që pushon, ato të regjistruen të Allahu i badet. Muslimoni dhe gjumin, ne duhet më konë aq lakmitar, sa që edhe gjërat e rëndomta me i transformu dhe ato më në u bëj badet. Jo vetë veprat e mira, po dhe ato që janë veprat rëndomta, ne nuk lejojmë, me në ikë rasti, po do në me i transformu dhe të gjithave, do të uajepim karakterin e ibadetit. Veprat e mira, e tash pëkthejnë atë ato ajetet të cilat i ledzum në namazin e akshomit, ajeti 68, 69, 70, prej surës Furkan. Veprat e mira, edhe njëre për përsëriti, i kanë tri efekte pozitive në kuptimin e përgjithshëm. Efekti parë, e krijojnë automatikisht një farë lloj balanci, një farë lloj baraspeshe mes të këqijave dhe të mira. Një njeri që bën gjuna dhe harame, në momentin kur bën përpjekje me bë punë të mira, punët e mira e kanë një farë lloj bilanci, balanc, një baraspesh. Kjo është efekti i parë pozitiv. Efekti i dytë, veprat e mira tua bën sebeb Allahu mos me dënu, qoftë në dynjë ose në ahiret. Dhe efekti i tretë, në përmjet veprave të mira, ti fiton gradat në ahiret. E tash po i dëgjojmë këto tri ajete. Allah Azza wa Jalla thot, ajetin 68, Walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Ata të cilët nuk e lutin dikon tjetër me Allahun, nuk i bojnë shoqë Allahut. Wala yaqtuluna an-nafsa allati illa harrama Allahu illa bil haqq. Dhe nuk e vrajnë, nuk e mbytin askund bi ghairi haqq. Nuk ja marrin shpirtin dikujt me pa të drejtë. Wala yaznun. Dhe ata të cilët nuk zhytën në kurvëri dhe në zinë. Wa man yaf'al dhalik? E kush e bën ndonjënin pikë këtyre tre punëve? I bën shoq Allahut ose i vret dikon, e vret dikon me pa të drejtë, ose zhytet në kurvëri, ose i bën të trija, yalqa athama. Ai që e bën ndonjënin pikë këtyre trijave, nesër do të gjen dhe do të ballafaqohet në ditën e Kiametit me dënim. Yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah. Ditën e Kiametit, këto të këqija që i ka bën në dynjë, aty shumë fishohen. Wa yakhlud fihi muhana, dhe është kandidat potencial me mbet për herë në zjarrin e xhehenemit. I nënçmum dhe i poshtrum. E tash dëgjosh çfarë thot Allahu. Illa mirë po Allahu thot ka përjashtim. Ka një grup i njerëzve, edhe nëse i kanë votë qëto, munden me i shpëtu dënimit, gjëhnemit, poshtrimit. Edhe nëse, tash, Allah po na flet, për dë njerës, Allah i ka përmenë tri gjinat noja. Shirkun, o leja dhe billa me i bësha që Allah, me i mbyt njerësit biga i rihak, edhe kur vrin. Allah thot, mirë po, nëse ka dikush pri, ka përjashtim, ka njerës për qëtune që i kanë votë qëto punë, që munden me dalë për këti për kësaj belaje. Dikush që e ka gjithë vetën në këtë punë të keqe, ka një belet madhe. Mirë po Allah thot, ka rrugdalje për këta njerës. Cila rrugdalje, ja Rabbi, illa men tabe. Allah thot, përjashtim kush bojnë, kush bojnë përjashtim që nuk ka mu dënu në qëhnem, nuk ka me marë dënim të dhimshëm. Allah thot, men tabe, ata që pëndohën, wa amene, ata që kanë iman dhe besim, pëndimi, pra dhe në imon, besim, wa amila amelen saliha, a i që pëndohet sinqerisht, dhe ka besim, a i bën pun të mira, bën pun të mira, ne këto pa përmendim për pun të mira, wa amila amelen saliha, fa ula i ke ju beddilu Allahu se i ati më hasanat. E tash, shiqoje efektin e pëndimit, imonit dhe punve të mira, Allahu thot, të tilve, ne të këshijat, u abojmë të mira, Allahu akbar. Qëta njerës, që ma herët kanë bo të këshia, kanë bo gjuna, kanë bo harame. Mirë po jënë pëndu të Allah. Pëndimi tëre ka prodhu besim të sinqert, iman. Imani tëne i kashtia ta me bo pun të mira. Allah dhëtë që të në njerëzme, u a transformojmë të këshijat, u a bojmë të mira. Allah dhëtë. Allah t'i bënd, Allah t'i ndrënë të këshijat e tua me të mira. Kush ka më shirë ma shumë se Allah dhëtë. Shëqeni rahmetin Allah dhëtë.
وكان الله غفورا رحيما ذا الله ذا ديني سا الله اشت فالس ذا مشيروس إمام فرات الله زن veprat e mira kanë efekte të ndryshme. Manifestimi i veprave të mira është i shumë anshëm. Vepra e mirë bëhet sebeb Allahu më trujt prej dënimit. Vepra e mirë bëhet sebeb Allahu mos më hidhron ty. Vepra e mirë bëhet sebeb që Allahu më të zaventsu të këqijat me të mira. Mirë po, edhe një herë po e përsëriti dhe po e theksoj fuqishëm se Allahu te baraka ve taala veprat e mira i ka bo peng me dy gjera, me kërkimin e faljes prej Allahot dhe me taube, mu pëndu. Nuk mundet një njeri me bo pun të mirë pa u pëndu të Allahot dhe pa kërku falje para prakisht për dëbamat e ti. Para ta vlazën, nuk në mbetet asgjë tjetër, vetëm që të angazhohemi dhe ti përvilim dur tona dhe të nëzitojmë me bo pun të mira. Se punë të mira janë investimi yni që ne i bojmë vetë vetës ton nesër për në ahiret. Karakteristika e tret, apo veqëria e tret e kësaj rrugë që ne me e fitu faljen e madhët Allahot është istigfari. Nëse ti nuk donë me hupë këtë rast dhe nuk donë me privu vetën prej madhështis këti emrit të madhët Allahot dhul gjal el afuhu falës i madhë, atërë kërko istikfar për Allah, kërko falje për Allah dhul gjelal. Thëtë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, men lezim el istikfara, gjaal Allahu lehu min kulli hemmin faraja, wa min kulli dikin makhraja, wa razakahu min hajthu la jahtesib. Dhe Allah i vlazër, kemi nevoj permanente, kemi nevoj shumë të madhe, zdo njën i pejneve, me kuptu, me plët seriositet që të fjallë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Nevoja për çdo njonin prej neve është nevojë permanente. Hadithi është e vërtet, e transmeton Ebi Davudi dhe të tjerët. Thot pejgamberi alayhisalam, kush e obligon vetveten e tij me istigfar? Kush ja bën vetit domosdoshmëri? Kush e detyron vetveten me kërku falje prej Allahut? Shiçoni çfarë efekte prodhon kërkimi faljes prej Allahut për ty. E para, جعل الله له من كل هم فرجا. Çfarë do derti dhe gajle dhe të lashe që mundesh me pas ti, nëse e ke detyru veten e ja ke bu vetit domosdoshmëri istigfarin, Allahu t'i jep rrugdalje. Ha gjemani një trim që thot unë s'kam të lashe dhe derte kur në dunja. A njeni ndë njeri që s'ka të lashe në dunja? Unë s'nja si njës. Kush do kofshin ato? Edhe miliarderat, po i shojmë nga këta miliarderat që a i ka gjithë që tash. A i kini po do miliardera. Së puti ku bilon parët, ku mi më shefë, se s'ka mo, ju ka ngushtu toka. Deri para do kohë, ku kanë dasht, kanë shku më aeroplana privat. Për ta nuk ka pas problem viza. Për ta nuk ka pas problem sa kushton një sen. Si ju erdhë halli? Si ju erdhë halli? A i cili ja bën detyrim vetës se ti istikfarin me kërku falje prej Allahut. E ke shtin në plan program të jetës tënde, që çdo ne nevojën tonë për ushqim, për pije, për fjetje, e kemi nevojë normale, a bëjmë kërkesë? A shkruan dikush për juve ndonjë kërkesë për të mungur bukë? Do më thonë, hoqë, këto janë sende elementare, këto janë sende të natyrshme. Njeri hanë, njeri pinë, njeri flenë. E, nëse ti e bindë vetën që istikfari më konë në rëndësin e ti, si kur ushqimi për ty. Bilim dush me kuptu dhe marë rëndësi. Dush me jepë dhe marë rëndësi istikfari, se ushqimi. Atëherë efekti i kërkimit faljes tënde para Allahut, prodhon tri efektet moja në këtë hadith. E para, sa herë që e ke një dert, një gajle, një telashe, Allahu ty t'jep rrugdalje. Allahu t'jep alternativën. E para, e dyta, wa min kulli dikin makhraja, sa herë të ngushtohen punët e tua, Allahu t'i hap rrugt. Kuj si ngushtohen punët, bre, vallaj, ketëve përna ngushtohen. Ka një herë të ngushtohet, halit i shbintonde. Ka një herë je i huj,
je i tepërt në shpinë tonë, që i Zoti shpis, je i tepërt. Kripon vakin që s'kuj. Pejgamberi alayhis salam, sallallahu alaihi wasallam, e ka shu shpinë ti pe gravet vet. E ka shu shpinë Rasulullah alayhis salam. Osht për hap Medinë pejgamberi i ka divorcu dhe u nda me gratë. Pse i kanë bë hile Aisha radhiyallahu anha me Hafsën? Nëna tona e kanë bën i drevi, pejgamberi s'ka mujt me i duru pasionet, maltretimet që ja kanë bën e ka shu shpinë. Sallallahu alaihi wasallam. Në dit Ali radhiyallahu anhu e ka kap gjumin gjamit pejgamberit u i vnu me Fatimen o prish e ka kap gjumin gjamit pejgamberit o shtre ju ka shplu shpinda o arë pejgamberi a.s. ja ka hek dhaun prej shpindes se s'ka pas halia në gjamit pejgamberit qysh ju ka ju në kon do hasra ju ka në kap hasrat me guralecat voglja në shpind pejgamberi sallallahu a.s. po ja fshin alis shpinden e po i thotë, qka kiri më mërë i dashërim, qka kiri kështu, po e dim se i ka ndodhë një qka. A i cili e ka bo do mos dëshmëri i stikfarin jetën e ti, sa herë të ngushtohën punë të tua, vëllahi, Allahu t'i hapë rrugët, vëllahi t'i hapë Allahu rrugët, dje, efekti i stikfarit të iman, dhe e treta, wa razaqahu min hajthu la jahtesib, Allahu ja qënë rizkin, e furnizon ka ky se kujton edhe ka se pret. Vallahi, kur ti se pret, edhe kur ti se ki kujtu, Allahu ta qon çathere. Fal efektit istighfarit. Po vjen një njeri të Hasan Basria, rahimuhullah. Hasan Basria, hoxha i hoxhalar, i cili ka jetu në gjeneratën e dytë me njëre mas sahabeve, në gjeneratën e tabiinve, Pej hoxalarve, matmaj, pej ulemave, prej ibadetqive, evliaj Allah, Hasan Basri, rahimahullah, pej Basras, Irakut. Po vjen njëri, po i thot, o imam, më ka randu fukaralloku. Sikur thot, në popull, më ka pështet për zid fukaralloku. Të lutëm, Ama një këshil, s'po di që ka me bo, mbyti varfria. Hasan Basria i ka thonë, po të urdhroj me bo istikfar shumë, me kërku fale për Allah. Mas pak erë një njeri dytë, Hasan Basria me nëzansat e ti, si kur neson të këtu. Një njeri dytë tha, o imam, nuk kam thmi, Allahu s'po më fale vlad, që ka me bo? Edhe këti i tha, po të urdhroj me bo istikfar. Kërko falje prej Allahut. Shkoj kjo njeri dytë. Erdë personi i tretë. Tha o imam, na ena prej filon të katundit, ka mujtë të tana që nuk karashi, breqetin se kemi kurqysh, ka marë mot i thatë, unë jëm i delegum prej katundit, kemi artë e ti, që ka me bo? Tha ti dhe krejt banor të bashkë me ju, kërko një falje prej Allahut. Shkoj edhe personi i tretë, Në zansat i than Hasan Basris O imam Erdhen tre njerëz Me halët të ndryshme Me kërkesat të ndryshme Të treve u ajepe një përgjegje të njëjtë A veç që heke qafe? Qka halët? Tha jo, tha un u ajepa përgjegjen Ashtu si kur Allahu në kam su E tash dëgjoj një ajetin 10, 11, 12 surës Nuh Allah azza wa jalla thot فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا نوح عليه السلام po ket porosit nuit Allahu po jamson edhe pejgamberit ton u tha popullit të tij kërkoni falje prej Zotit tuaj innehu kana ghafara sa Allahu është falës i madh pejgamberi po i thot popullit të tij para prakisht Nuh i popullit të tij kërkoni falje nga Zoti juaj se Zoti juaj është falës i madh E kur kërkoni falje për Zotit tuj, e ajo është falës i madh, vijnë efektet pozitive. Yursilu as-samaa'a 'alaykum midrara. Allahu bën që prej qiellit me ra shumë shi. Bereqet. Wa yumdidkum bi amwal. Ju mbështet me pasuri. Ju furnizon me pasuri. Wa yaj'al wa banin. Ju jep evlad. Wa yaj'al lakum jannat. Tokat e juja, arat e juja bën plantazhe e bashkë të bereqetit. Wa yaj'al lakum anhara, edhe lumejt
edhe prockat e juja mbushën për plot me bereqet. Krejt të istikfare, krejt të kërkimi falës. Ajë që e lidh punën e ti me Allahu Dhul Gjelal, istikfari dhe kërkimi falës për Allahu të bën qudira. Qudira. Për ato pejgamberi e sëmë, edhe njëre për përsëriti, qërën qëfar forme e tha, men lezimel istikfare. Kush e obligon dhe ja bën vetës të ti, do mos dëshmëri. Sa rëndit pejgamberi e sëmë, ka thonë stakfirullah? 100 herëndit. Një transmitim 70, 100. 100 herëndit ka thonë ajë që Allahu ja ka falë këtë gjinat. 100 herëndit ka thonë, estagfirullah, kërkoj falje, o Allahu im. Kush e ti, bre, dhe unë mos me thonë 100 herëndit. Kush e ti dhe unë mos me thonë 100 herëndit. Kjo është program jetës për ty dhe për mu. Program jetë. Dhe mos u ndalë të 100-shi, provoje këto me e bo shprehi. Letjet kjo shprehi e jotja. Kime i pa efektet pozitive të këti i badeti. Ka anë një njeri me lypë një feta për një hoxhës shumë të madhe i cili e ka pas emrin Ibnul Gjauzi. Një hoxhë shumë i madhe i cili ka jetu në Bagdad, ka 10.000 veta në dersi ka pas. 7 të qekuj. Afër 100.000 veta në derset dhe në takimit e ti, jënë pendu të Allahu dhe jënë këthyllë dhe jënë bo njerëz. Është një libër në gjuhën Shqipe i këti hoxhës, Gjuetia e meditimeve. Kisha pas dëshirë zë njëni për juve me pas këtë libër, edhe me ledzu ka dole, së është pak i rondë. Ama është libër perfekt. Një hoxhë shumë i marë. Ka anë njëri dhe i ka thonë Ibnul Gjauzit. Një fetfa, interesant. I ka thonë, a ma se dhatë me thonë subhanallah, a me thonë estagfirullah. Une, po du me bo dhikër, po s'po di ama shumë me thonë subhanallah, me thonë estagfirullah. Që që e një kënjeri, ekspert, alim, i badet qi, i ka thonë, tesha roba, kur zhytet edhe kur një loset ka nevoj mu la me sapun. Kush o tesha? Shpirti. Flitsia, gjynat, sapuni, istikfari, dhe më thonë njërë figurative, tesha roba është shpirtit, është trupit, flitsia, jo në gjivat, haramet. Ai që i poq, kër i zhytën teshat, për ndirëses, e për punës, a qëtë parfim a i lanë? A i mundet një dy dit, a tri dit me i mashtru me parfim? Po kër ti hinë zdroli, bëhet puna, kiamet? Ha? Kiamet bëhet puna? Po ato, ja këthej gjevapin, tha, ma se vap është me thonë, stagfirullah, se me thonë, subhanallah, dyat jonë i badete. Për ato e përmenda këtë rast, për me të rëgu rëndësinë e madhe të istikfarit. Veçëria e katërt e kësaj rrugë të gjatë, që ne nuk duhet me lejumin a i kërasti, e mos me përfitu prej madhështisë se emri të Allahut, Allah është falës i madhë, është pendimi o vëllazër. Veçëria e katërt, pa tjetër, këto e në specifika që ti duhesh me i ditë, apo do më unisë që të rrugë të gatë. E, që kjo rrugë e gatë i ka këto specifika, si navigacionin. Ha? Që i thojnë edhe një fjalë tjetër navigacionit? GPS. A, po donë GPS-in, po donë munis me shku në meke, donë me i pa dhe ki hartën, ti je interesu me hi, me mukon udhëtarën që të rrugë të gatë. Qëka është fundi kësaj rrugë të gatë? Fundi kësaj rrugë të gatë është mos me t'ik rasti ty e mos me përfitu ti prej faljes të madhët Allahut. Se që kjo rrugë e gatë e ka emrin El Afuvu, Allah është faljes i madhë. Po ti dush me ditë pa tjetër specifikat e kësaj rrugë. E para, për me të stimulu, rruga është e gatë, po për me tjep vullnet, Allah o ka rahmetin matë madhin. E dyta, në këtë rrugë, aj që dënë me ecë, duhet pa tjetër me i përvil durët me bo punë të mira. E treta, në këtë rrugë, aj që dënë me ecë, dhe me dalë në fund me pa që të barë, duhet me kuptu si do mos dëshmerin jetën e ti, kërkimin e falis për Allah. Të stikëparin. Zban? E katërta, dush me kry një vazife tjetës tonde e ajo është tëvbeja. Tëvbeja duhet tjetë një profesion për zdo njënin pejneve që ti spaku e ke ushtru ko paskohë njëtën tonde. Profesion që s'mund është për ato. Mu pëndu, ta Allahu subhanahu wa ta'ala, e për pëndimin nuk pudu me folë se kemi folë para dyjave kure kemi pas emrin e tëvab. Allahu është ai cili e pranon pëndimin tonë. Veqëria e pestë e kësaj rrugë
është dua të vëllëzër që ne do t'i bëjmë për njëni tjetrin. Duaja e besimtarit. Duaja e besimtarit se ne muslimanët veçoria dhe specifika e shoqërisë islame është se Allahu subhanahu wa taala neve na konsideron shoqëria islame është shoqëri vëllazërore. Ne jemi vëllazër. Dhe vëllazëria jonë është vëllazëria me vërtetë dhe me sinqertë. Ne vëllaznillokun që e kemi nuk e lidhim për nacionalizëm. Vëllaznillokin nuk e lidhim me ngjyrë edhe me racë. Vëllaznillokun nuk e lidhim me gjuhë. Vëllaznillokun nuk e lidhim me status ekonomik. Ne vëllaznillokun e lidhim me fjalën La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Sikur Allahu e ka fuqizu këtë tezë në surën Hujurat, innama al-mu'minuna ikhwa. Me të vërtet besimtarët janë vëllezër. Muslimani për muslimanin ka ndjeshmëri, është i ndihshëm, ka rahmet, ka ndjenjën e solidaritetit, të ndihmës. Këto janë muslimanë. Sa që pejgamberi alayhis salam aq bukur dhe thjesht i ka përshkru shoqërinë islame, ka thonë muslimanët janë sikur një trup. Muslimanët funksionojnë një trup. Nëse gishti i vogël i komës ka temperaturë, krejt trupi ndin siklet. Për ato, ne po shfrytëzojmë këtë shtëpi prej shtëpive të Allahut dhe inshallah këto momente të bekuara dhe po lutemi për vllaznit tonë në Libi, Allahu i ruft dhe i shpëtoft prej çmenduris dhe me gjinullokut të ati, me gjinunit, ati diktatorit dhe ati njerit pa fe. Ajo është kafir, është qafir. Para 30 viteve, komisioni i përhershëm që merret me dhanjen e verdikteve fetare, fetvave në Arabi Saudite, në Riyadh, para 30 viteve kanë jetë qëndrim shëriatik këtë njeri duhet me mbytë sa kafir. Para 30 viteve ata ulema kanë qenë vizionar se sa iblis dhe shejtan ka qenë kënjëri. Para sa? 30 vite. E sot me dal njerëzit me fetfa duhet me vra ato kolaj sot. Ta më mbuna, sot mo, ta më mbuna. Para 30 viteve ulemaja jonë në kry me bimbazin dhe të tjeret e kanë pa me vizionin e tyre prishësin dhe qmendurin e këti shejtani. Vëllëzër, ne do të me bo dua se i kemi vlazën ata. Ma shumë së 10,000 vdekur janë. Ma shumë së 10 vdekur janë. Allah Azza wa Jall nuk lejon mu derdhë gjaki i muslimonit. Allah Azza wa Jall gjelozan për gjakun dhe nderin e muslimonit. Po kjo është sprovë. Dhe kjo është një mysh dhe ma dhe vlazën. Se umeti islam po kalon ditë të mira. Këto jënë momentet vështira. Po kjo është si hariq. Është mysh dhe se muslimanet janë zgju prej gjumit. Nuk dojnë mu me duru diktatorin e Misrit, e të Egjiptit, apo të Tunisit, dhe tani edhe pak dit inshallah do të fitojnë në Libi, dhe të gjithë të tjerëve kështu do t'ju jenë halli, se ata janë njerëz të pafe, janë njerëz që nuk i tutën Allahut, janë njerëz kriminel, janë njerëz korruptum, që e kanë keq përdorë dhe e kanë keq frytzu pasurin e atyre popujve dhe atyre vllazëve tonë, që Allahu ju ka pak në njerëz. Për ato vllazën, ne nuk duhet me i haru, duhet brengosemi dhe të lutemi edhe për vëzërit tonë në Libi, edhe në Egjipt që të sotë situatë dhe të vinë njerëzit më të mirë, edhe në Tunis dhe gjdo ku tjetër ku ka zullum dhe ku ka diktatur. Duaja e vlaut për vlaun është element shumë i rëndësishëm nga se thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos harroni këtë hadith, kur vlau besimtar bën dua për një vlaut vetin besimtar e ai nuk është prezencën e ti, Allahu e pranon këtë dua. Ti e ke një vla që e një, një shok, bën dua, ajo në shpinë e vetë, a i zdin ti qka bu bën për to. Allahu ta pranon ty duan, se ti po e bën për hirë të Allahut, sincerisht, për dashnin dhe respektin që ke për vlaun tënd. Edhe Allahu Dhul Gjelal e ka mësu pejgamberin a.s. i ka thonë në form imperativi, ajeti 19 surën Muhammed, o staghfir li dhëmbika o li l'mu'minin e o l'mu'minat, o Muhammed, kërko falje ti për gjunaat e tua, po kërko falje dhe për besimtarët dhe besimtarët. Dhe ky imperativ vlen edhe për ne. Din do njere, kur ndin për një vla tondin, thot, mirë është ka njere një prej lutjeve që ne duhet me ushtru për njëri tjetërin, është dhe Allahu e falë filonin. Allahu e falë filonin, se pe Allahu e ka urnu pejgamberin me kërku falje për besimtarët.
ose e ndinti, e ndin një lajmë jëtë mirë, ozë, a e në gjëbre, a dhe vlaun që veke mu falë, po, ha, a, bre, hozë, e pash, i, bre, e pash, hozë, i shkon të pi birë. Qëka du të mu? Allahu e falët, Allahu e falët, Allahu e drejtoft, Allahu e përmisoft, Allahu e ullzoft, këto jonë, këto do t'jenë shprehit tona, jo di qëka tjetë. Do të qenë shprit tona. Jo ti tash me e thumbu. Jo, Allahu janë bërë, Allahu e falë. Bulaja. Subhanallah, po duka me shku me i folë. Me konë rinaj. Për konë ka respektaj. Konë e ka i shokët mirë dhe mikët mirë. Me a gjithë akranin me shku me marë me tërpru. Për hatërët Allah, ma për vla. Ma për vla se ne mi njithë për në gjennet, isha Allah me shku. Të kam ashtru shejtanit. Më thanë që je koni natë një farë vendi. Nuk ka i vendi kurinat i muslimon. Kurin, më si dhujit, kanë pa me birë. Po a je dim për çka e ti volti? Kuqe, me të mirë. Thuj, na mi vlazni, na do të me ndimu shoqi shoqin, na do të me përka shoqi shoqin, do të mu mërzit për njëni tjetrin, se kështu Allah Dhul Gjelal kërkon për i neve. Veqëria e radhës, sa e përket kësaj rrugë të gjatë, është se Allah Azza wa Jall gjatë kësaj rrugë të gjatë neve edhe na sprovon me sprova. Do njëra Allah na sprovon me momente të vështira, po ato të gjitha neve, nëse ne bëjmë sabër dhe i pranojmë si sprova, ato na kthehen inshallah në favore për ne, se Allah nëpërmjet sprovës dëshiron me të pastru pe gjinave, nëpërmjet sprovave Allah dëshiron me të ngrit gradat e tua në ahiret e kështu me radhë. Kjo është vëllazër sa u përket krejt kuptimeve dhe domethënieve që lidhen me këtë emër të bukur të Allahu xhallahu ala. Allah është falës i madh. Allahu na fal të neve ja Rabbi, i fal prindrit tanë dhe mbar muslimanët, na mbuloft me rahmetin e tij, neve dhe prindrit tanë dhe mbur muslimanët, wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sa është zoni sakt? 7. Kjo është të mos janë një dy tre pyetje këto. I kemi çato për javës të kaluame e ta mbajmë një fund. E që kjo pyetje më ka mundu edhe javën e kalume dhe është interesant, thot, cila është dispozita nëse zgjohësh gjynëp në ditën e Ramazanit, qoftë kjo nga ëndra apo për një arsye tjetër. Nëse një njeri zgjohet në saba edhe e shet vetën të papastër, ajo është agjirushëm, pavarësisht papastërtia e ti, pri qkafit ka ardhë, qoftë pri andrës, apo për shkak të marrëdhënieve që ka pas, pardon për juve me gruën e tina, normalisht deri para kohës së fyrit, ky njeri me njëherë automatikisht duhet mu qu, mu la, edhe agjërimi i tina është në rregull, kur gjë tjetër nuk ka diçka. Mirë po nëse ka provoku pa pastërtin gjynë plakun mbasi që ka kalu koha së fyrit, atëherë ky njeri e ka prish agjërimin atë ditë dhe janë dispozita të tjera çeriatit të saj përket asaj gjendjeje. A i thuët ati ose asaj që e thët shahadetin, po nuk e praktikon islamin qafir. Qëto të pyti e në konë të javës të anume? Vëzër, ju e dini që me i thonë dikuj i pafeje, o fjalat dikuj që api muslimanve, spaku në kuptimin e përgjithshëm, ose spaku në kuptimin formal, është punë e rondë dhe e fështirë të Allahu Gjellalu. Thët pejgamberi alejhiselam, kush i thët dikuj qafir, i pafeje, pa besimtar, dhe ai njeri është besimtar. Thot, ajo fjalë nuk i shkon atina. Si bjen të mënë, sa i nuk është qafir, si bjen të mënë. Edhe ajo fjalë shkon në qelë. Qelë i thot, asune nuk e pranoj. Kthejet në tokë, tokë a thot, edhe une nuk e pranoj. Në fund i kthejet që ati që e ka thonë. Qaj që e ka thonë. Dhe vëdhonë, në shëriatin tonë nuk ka hajgare. Janë disa punë që në fejë nuk bënë me bëha hajgare. Çështën mi thon dikuj, a je musliman, a je kafir, këtu nuk ka gjë. Kjo punë, kjo është punë, kjo është meselë e holl, edhe më e holl se sa kimja e flokut, po është më e prit se sa tehu i shpatës. Punë e rrezikshme. Sikur se që nuk ka sot pejgamberi alayhis salam, nuk mundet dikush më utall mi thon gruas po të zhej. Po du më do për ty. Edhe hajgare bona, edhe për hajgare të nxihet që e do. Tu s'bën me prek. Të nsenë të shejta. Gru, u dana me ty, jo më koni dhënushëm, ose, valaj hajgare bona dashta me ty, edhe për hajgare zbonë, se kjo nëzihet se ti, je prish me to, te Allah dhul gjelal, e ke prish kunorën, feja jonë është fej principiele, në fejnë tonë ka parime, jo me folë bashkë buzukat, për ato, ka tendenca,
ka përpjekje, po inshallah Zoti i shkatron ato, ka përpjekje që smundja dhe dukuria e tekfirit me akuzu të tjerët me kufër ka tendenca me ardhë në Kosovë, për fat keq në Maqedoni është prezente, në Bosnë, në Sanxhak, Allahu na ruaj shumë prezente, ne duhet jemi të kujdesshëm. Krejt ata njerëz që merren me çeto punë, ata kanë standarde dyfishta. Shumë lehtë të tjerëve u thojnë kafira, e kur vjen puna me çato të njëjtat standarde me gjyku për babën e tij, për nonën e tij, për gruën e tij, për fëmijët e tij, i ndryshon me njerëz standardet. E, thët, jo, valla, baba jam. Mi abo dikuj babën qafir ka gajle, ama babën e vetë se bën qafir. Po edhe ai baba i dikujt. Për ata duhet kemi kujdes, sidomos në popullin ton ka shumë ignorancë, njerëzit nuk din mirë, po ka dhe dëpun që jënë të mira në popullin ton. Njerëzit tek ne e respektojnë maksimalisht bajramin. Shumë njerëz që nuk falin namaz, në ditë bajramit vjen në gjami, kjo është shaj e mirë shpejtina, kjo është imoni inshallah. E prejnë kurbanin, kjo është shumë punë e mirë. E ngjinojnë Ramazanin, nëse se ngjinojnë krejt, ngjinojnë 3 ditë, 4, 5, kjo është punë e mirë. Dush me shfitzu. I bën fëmijët sunet, kjo është iman. I jep vitrat, zekatul fitrin, kjo është punë e mirë. Kur i dek dikush prej antarëve të familjes, e thirë hoxhën edhe i kryjnë ato obligimet fetare. Këtë këto jonë punë të mira që dalin prej imanit, po me këtë njerit duhet me punu. Këtë njeri duhet me mësu. Kolaj e mi dhonë, tiko këtë qafirë. Me tërbu, me qitë pëjlojës, ma kolaj se që kjo s'ka. Mirë po, fjallë rëndë është me i thonë dikuj tje i pafe, se ju e dini cili është rezultati me bu mi thonë i njeri të qafirë. Rezultati është që a i njeri ka me konë për gjithmonë gjehnem. Subhanallah. A e keti këtë kompetencë me kazu kush ka me qenë gjehnem për gjithmonë? Është është fjallë rëndë kjo. Allahu na ruaj tja Rabbi. Nuk duhet me më konë kjo fjallë prezente në fjallorin tonë. Tërë të shqyti thët, a lejohet me pas, a lejohet, a është lejuar që të bët film vizatimor me historin e Jusufit a.s. Po na i kemi, në gjamni, këto filmat vizatimor apo filmat animuar, tash është koha moderne. Nuk ka të keqe kur gjo nëse kjo botë në shërbim të fes, mirë po duhet mi pas parasysh disa gjëra. E para, duhet me pas parasysh originalitetin e një ngjarje e cila rrëfehet. Fjala vjen jeta e Jusufit a.s. ose jeta e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, duhet burimet e sakta mi pas. E para, e dyta, pejgamberët e Allahut nuk kanë fotografi. Edhe nuk është mirë me bo një fotografi të një personajit saktum që aj i përngjan filan pejgamberit apo një pejgamberit tjetër. E treta, nuk duhet me pas elemente që vinë ndesh me parimet islame, nëse këto tri parimet përgjithshme, po thëmë kushtimisht se unë tash nuk jam i gatshëm për momentin me bo një studim edhe me apë një përgjegje, se kjo çështje që kërkohet me një konsultu plot dietare, komisionet caktume që janë që meren me verdikte fetare, po me qëto tri standarde lejohet. Ne duhet të avujmë në shërbim krejt, të avëmi në shërbim krejt teknologjin moderne. Ju e dini se në qëto vende ku kanë shpërthyt razirat dhe po luftohen diktatort, efekti më i fuqishëm që ka japë rezultatin ka qenë Facebooku. Në përmjet Facebookut, njerëzit jenë organizu se juve ju do këtë që di, për nuk mundeni me paramendu qëfar diktaturë dhe qëfar munges e liris është në disa vende arabe. Për ato edhe Egjipti është mundu me pas kontrol në rjetin e internetit, mirë pas ja ka dalë. Tash është ju zhvillu një luft shumë e fuqishme në Facebook që i është duke u pregadit tereni për me shpërthy revolta në Siri. Në Siri. Për ato, teknologjin moderne është mirë me vu në shërbim të davetit dhe islamit. Mirë po gjithmonë me kriteret. Për shemull, neve në lejot me pas, nëse kemi djemëtri, dhe unë besoj që kemi dhe duhet kemi asë djemëtri, që janë ekspertat të filmit, të teatrit, për shkak se ajo është davet i fuqishëm, me bo shfaqje në teatr me tematikat shëndosha islamit.
sa ngjarje kemi ne për historisë islame, për historisë sahabeve, filmat që fitojnë edhe çmime e që fitojnë me miliona e miliona dollar, shumë herë nuk janë ngjarje të vërteta, po është një imagjinatë një regjisorit apo një skenaristit. Ato nuk janë ngjarje, ose është e bazuar edhe e motivuar për një ngjarje të vërtetë, po tani ai aty e zbukuron aty me ato magjite e anës filmike. Po para mendojni ju, unë po ju bëj një pyetje. Jam i bindur që çdo njëri prej juve spaku një herë e ka shiquar filmin që flet për jetën e pejgamberit alayhisalam. Jeni kënaq të gjithë. Dhe asnjëherë nuk të bëhet bajat sa herë e shiqon atë film. Dhe ajo është një histori 23 vjeçare e cila është mundu mu manifestu diku për se di sa zgjat ai film, ndoshta 2 orë, 2 orë gjys. Po sa ngjarje të rëndësishme ka në historinë islame, nëse ne kemi djem të aftë që din me aktru edhe me përcjell mesazhin. Me përcjell mesazhin. Sa hajri mam, a e dini është në mesin e adresave në internet që publikon ligjërata të ndryshme të hoxhallarëve mbar tokave shqiptare, është edhe faqja internetit Audionur. Po i bëj marketing as propagandë, po po du më dhon një statistikë. Unë e vetë jëmë ndi shumë mirë, kur kom shku edhe e kom pase ma shumë se 1 milion klikime kanë qenë këtë faqe. Ma shumë se 1 milion herë është kliku kjo faqe duke kërku shërbime dhe ligjerata. A nuk ka hajri madhë kjo? A? Cili hoqë mundet me komuniku edhe dersi ti me i shku fjala vjen 1 milion adresa. Asni hoqë. Po fal internetit. Bot pun e madhe. Bot pun e madhe. Shumë njerëz i vjen në Facebook ose në YouTube ose ku e di une, i vjen një pjesë e një ligjëratet një hoxhës, edhe ai ndoshta kur s'ka mendu me hin xhami. 5 minuta, 6 minuta mundet më kon një shkëndijë që e ndez besimin e tij, e ndez imanin e tij. Ja prek zemrën edhe ai njeri fillon. Domthon, nuk duhet me pas qëndrim të ngutshëm, po krejt teknologjinë bashkohore duhet me përshtat konform kriterieve islame dhe me evun shërbim të fes. Sot ata të cilët kanë punu dhe kanë shpik internetin, ata janë pishman se ata e kanë paramendu që interneti ka me ofru disa shërbime që aty një bojnë favore, po ju ka dalë prej dorës. Për ata është i njohur qëndrimi i dietarëve islam sa i përket zbulimeve të reja teknologjike. Ulemaja thonë, çdo zbulim i ri teknologjik që bëhet është sikur thika. E thika i ka dy teha. Nëse e përdor për të mirë, shërben. Nëse nuk din me e përdor për të mirë, të prend cakaton. Facebookin, unë personalisht nuk kam adresë dhe nuk preferoj me pas adresë, nuk pyetëm juve. Mirë po, sa është a dini pse se përdori ato, se është vendi intrigave. Intrigave njerëzit, a kupton? Se muslimoni e ka një pratësi, e ka vret muslimoni. Me të këqyr gjithë kushti që bën me grunë tonë dhe që bën me djalin tonë, qka hanë, qka pinë, që është këqyr televizor, a njerëzit që s'kanë privatësi, bojnë kështu. Nese, me shpitzu për të mirë, bëhet hajri madhë. Me shpitzu për të mirë, bëhet hajri madhë. Unë e mona vetëm një shembull, me shumë se 1 milion klikime. Është një faqe tjetër, mos më hin hak se tash dikush thotë e përmendi veç këtë faqe. Është një faqe tjetër në Facebook. Islami feja e vërtet i ka 94.000 fansa. 94.000 antar, se di hoxhi ka 94.000 vet xhamat. Shikoj asnjë hoxh. Po ata janë djemtri si ju. Edhe do të këtu ka plot djemtri që japin këtë kontribut. Era i thotë unë du me punu për fin teme, në çet formë, çështo. Hiç kurdos kushton aty, këtë papari gjë ato. E mërë e qanë, qaj ati, pelqeje, mos e për... Qaj ati ti, a i se këshyrë, e ki një migjë, është ko gjë kashtravec, a i migjëjët, për fe, zdonë, qaj ati një herë, 2, 3, 4, 5, qaj ati mos e mërzit pëtina. A i dikur ka me donë, hajtë bre ta qeli, se mbyti, të këshyri qakoveq, e të këshyri, bëma kia, qatë dit, a i e ka hajrin edhe...